Și le-au făcut în sau fie de așa. Atë e përshëndirit të gjithët, mirësër në konferencën për media, cila përorganizohet në rastin e pranimit të dekretit qytetëror nga skritoria Sofie Sorçak, e cila prej janorit të këtij viti ka vendosur ta përfaqësojë Kosovën në korat ndërkombëtare. Para jush jam presidenti i Komitetit Olimpik të Kosovës, zotëri Ismet Krasniqi, kryetori i Federatës Skritore të Kosovës, zotëri Blen Kermeli, një herë në president i popullit, si dhe skritoria të cilën e përmenda më parë, Sofie Sorçak. Fjallë një halë, presidenti të kukë, zotë i Krasnishi. Falem përshëndetit të gjithve. Me lejoni në fillim që të falenderoj presidentin e shtetit të Kosovës, zonjën Vjosa Osmani, me të cilën kemi një bashkëpunim të shkëlqyeshëm në aspektin kur kemi nevojë për dhënien e nështetësisë të sportistave. Në këtë rast është bërë një punë e shpejtë, e shkëlqyeshme dhe sot kemi nderin që do të dorëzojmë së bashku me kryetarin e Federatës Skijimit Sofis dekretin, do të thonë në shtetësinë e Kosovës dhe do të kemi një sportiste të re në Kosovë sa i përket sporteve dimrore dhe kjo do të jetë një risi e veçantë, duke pas parasysh se ky sport është mjaft i vështirë, është një sport shumë delikat edhe vetë arsyeja që shumë sportistë në botë janë shumë të rrallë dhe besoj që Sofia do ta prezanton Kosovën në mënyrë më të mirë të mundshme. Presim rezultate edhe nga kampionatet evropiane dhe botërore, mirë po fokusi jonë do të jetë edhe në lojrat e ardhshme në vitin 2026 do të mbahen në Cortina të Italisë, ku shpresojmë që Sofia do të na kthehet edhe me medalje olimpike. E përshëndes edhe kryetarin zotin Kelmendi dhe gjithë bordin e Federatës së Skijimit për një punë të shkëlqyeshme që ka bërë, po padyshim që Komiteti Olimpik ka qenë gjithmonë përkrahës dhe do të jetë përkrahës. Së shpejti Sofia do të hyjë edhe në bursat e olimpike, do të ketë përkrahjen e Komitetit Olimpik të Kosovës dhe së bashku do të lutojmë rreth sukseseve të ardhshme. Faleminderit president, në radh të parë kisha dashur të falenderoj shumë Sofisë Sorçak, garuesen tonë të re të Federatës Skijtare të Kosovës dhe njëkohësisht të shtetit të Kosovës, që ka shprehur dëshirën që ta zgjedhë shtetin tonë, që ta përfaqësojë shtetin tonë, Republikën e Kosovës, në arenën ndërkombëtare. Dhe patjetër që ti përshëndes edhe miqtë e mi nga Slovenia, edhe pikrisht edhe trajnerin e Sofisë Sorçak Juren, i cili është marrë me të dhe ka korë suksese me Sofia. Sofia është një garuse botërore dhe thotë me suksese botërore dhe në pjesëmarrjen e fundit që ka pasë edhe në Kim, në lojrat olimpike, thotë tashi se fundmi e ka zgjedhë shtetin tonë dhe do të përfaqësoj shtetin tonë në gjitha lojrat që do të jetë në edhe kampionat evropian edhe botëror, edhe unë bashkë me presidentin kemi shpresë dhe shpresojmë shumë që në Cortina kemi mundësi që t'jemi me një medalje olimpike aty. Ju uroj shëndet nga rusës tonë edhe ju falenderoj. Dear ladies and gentlemen, mia vita. Thanks to all of you for being here. Faleminderit që jeni këtu. It's a great honor for me to represent Kosovo in future in ski jumping all over the world. Është ndjerje e madhe për mua ta përfaqësoj Kosovën në gara të ardhshme ndërkombëtare. I want to say special thanks to the Olympic Committee, the Ski Federation, my coach, my family and all the people who made this possible. Faleminderit veçanërisht Komitetin Olimpik të Kosovës, Federatën Skitore, trajnerin, familjen tim dhe gjithë ata që kanë bërë të mundur që ta përfaqësoj Kosovën. I'm looking forward to a successful future for all of us. Po shikoj për një të ardhme shumë të suksesshme për gjithë neve. Thank you. Faleminderit. Të apojmë së pari dorëzimin e dekretit, pastaj nëse pyetje, nëse ka dikush. Në bashkë është të dyja. Ka për të mirë. Thank you.
mërë qashtë që shësë parjut. Një kote më shëta mërë qështu. Kësenë në vend, sigur i kom pëjtë. Kom pëjtje për i... Na, në të lëmë të ju. Dhe një pëjtje? Dhe shta vetëm dhe me shtu që Sofia, përveç që të ta prezentan shtetin ton, besoj që dhe tjetë një votim shtes për rinin ton, sepse kjo sport në Kosovë, leqës kemi pas, mi për asë nuk i kemi pas andë dhe njëherë të kemi një sport të tjilë, duke pas parasysh që jo vetëm për Kosova, bet edhe Balkani nuk ka sportist të tjilë, po kjo dhe tjetë një votim shtes që dhe ti motivoj të ri tanë, të reja tona, që të mire me këtë sport, dhe unë besoj që brenda disa viteve do të kemi edhe atletë nga Kosova të cilët do të motivuan nga Sofia dhe do të vazhdojnë rrugtimin e tyre drejt i sportit. Me besim shumë të plotë që edhe Ministria për Kulturën e Sport do të ketë parasysh që t'i ofrojnë kushte të kemë ski jump edhe në Kosovë, në Gërmi apo në Brazovitë, kështu që presim dhe besojmë që në të ardhmen do të kemi këtë disiplinë shumë më aktive në Kosovë, edhe me garuz nga Kosova. Ka pas negociata jo vetëm Kosova, dhe tëtë kanë qenë negociata dhe shumë shtetit tjera, dhe disa shtetit fqin nga Balkani këtu, dhe shumë shtetit edhe nga Lindja Mesme, që kanë shprej interes që Sofi Sonshan të kjenë garuzën e tyre dhe t'ju përfaqësoj shtetit e tyre. Që që me, si që përshëndetë edhe maherët disa mishtë mi nga Slovenia, dhe thëtë me ndimën e tyre, po edhe me interesin e madhë që ne kemi pas si federatë dhe si shtetë, si që tha presidenti ma herë që edhe ne ta kemi një sport, dhe thëtë nërdik, cilin as infrastrukturë nuk kemi tina, po që do është i fati edhe trashigun tash e një garuse kampione bote, edhe besoj që edhe vetë shteti ka me pa një interesim edhe trive që komin kura ju edhe Sofia ta shë jetutje, edhe besoj që do t'i kemi edhe një infrastrukturën dhe ski jumpingut, sepse është një sport shumë atraktiv që shqyqohet më shumë të në lojra të timrore. Sofia, vidan. Thank you.